O shkua me u lidh në lidhje direkte me Etnet Berishën, drejtuesi i KFOR Lindjes, do të flasim për një akuzë të cilën e ka bërë zotri Etnik në faqen e klubit rreth një kurdisje të mundshme e cila është bërë nga portieri i kësaj skuadre. Kemi edhe disa prej pamjeve që kemi mundësi me pa edhe me i komentu. A ka qenë kurdisje? Pse mendojnë se mund tjetë kurdisje? Për derisa kemi edhe një reagim edhe të vetë portierit rreth kësaj qashtje. Zotin Etnik, faleminderit shumë që u bune pjesë e programit mëngjesit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi shumë e madhe që të kemi këtu, faleminderit që gjete kohë dhe mundësi me qenë pjesë e programit të mëngjesit, i kemi këtu edhe disa prej pamjeve, lusë regjin që me i pa edhe gullat, edhe quhim se qka ka ndodhë, këtu jenë dhe të tëtë gullat të cilat i ka pësuar KFOR Lindja në lojën e tyre të fundit. Ky reagimi ju a i, zëtë ne ka ardhë, pasi kini po këto gola, apo kini dyshu edhe më herët? Jo, nuk mundë me posë për gjykime për dyshime më herët, pasi përfëndoj ndesja të djelen, na nuk mundë mas asë me personalisë me uzinë, mi pas me ekipë, i dham kohë, herë mi morë vide njëzimet, mi përpunu, e bua me analizë shumë thellë, u konsultu me shumë jashtë futbolit, edhe në përfundim për suspendim lojtarit në fjallë. A keni besedu me lojtarin, a keni zhvillu beseda me të, sepse edhe pse këtë dyshim? Po, dje isha patë menzja si stërvitje, zakonisht pas në desë së kanë, edhe isha në takim me gjithë lojtarët, pjesë e ekipës sigurisht edhe portieri Ruzi, edhe pas që analizu në deshjen, vendosem njerë për një ndales pi 50% të pokës, për shkak të aty në gabime, se si patëm akoma gjitha nëzizimet, dhe për që di, portieri Rugje, për zënë zëtë djetarëmi që në dyra 30, nësë zgaboj, asë një këndërshin dhe vetëm nuk e veri. Këtu fillon dyshimet dhe tëtë në momentin që ajë nuk e pranoj se mund tjetë një kurdisje? Ose ullja e pagës në këtë rast? Po, e dënova me 50% pagës, edhe asë një këndërshin vetëm, okej, ka bo asë i zatë jetër. Nëse me të vërtet nuk je fajtor për një rast, gërështë duhet me mbojt vetën edhe me pas këndërshime. Pasaj, kuj murem vidin gjëzime, analizum të thellë edhe zdo njëri nëse njërës e dyre ka shikunin desi futbolit, nuk e di që ka mund me pas një shka tjetër aty. Kështë ku është të ima saj një portier me mbi 20 vite përvoj mbi supe, me ato gabime dhe shumë për dëshirum. Kur është bo pjesë Armand Rugji, portieri Armand Rugji, pjesë ekipës t'juj, edhe tash me këto akuzat të cilat i bëni, për kunder fakti që aj sa për korekci, dhëtë me përmenë që zëtëri Rugji ka pasë edhe një reagim gjatë ditës e djeshme ku ka folë për Gazetën Ekspres edhe ka thonë që kjo mund t'i ndodhë se cilit prej portierve në pothuaj se gjithë botën, nuk ka qenë dita e ti më e mirë, edhe thotë kështu, ta citoj, ju betohem se nuk ka pas asë një loj kurdisje, thjesht nuk ishte dita ime, do të bisedoj me drejtuesit e klubit dhe më pas të shohim se qka do të vendosim bashkaresht. Klubi vetë se pas ka vendos, në biseda se di a keni zhvillu pas këti denimit të cilin a keni dhonë, edhe suspendimit pas taj. Rugje, dikur rrëth, datës 15 kore njësë nga boja ty, për e këpore është sa në klubë, në ka përpozu për një agendit ti, e këmë pranju, ma shumë këna pas interes në basë përvoj, si me një përvoj pak matë madhe, liga jo në kërkuat shpesë së këtë dhe ditarë në përvoj, edhe nuk e këmë një absolut në kalumen, vetëm e di se ka qenë 3-4 ekipa, po 5 ekipe tjera, nuk e këmë një të kalumen. Nuk e keni një uftë asë njëherë, a keni për këtu, sepse është filimi kampionatit, apo jo? Po, është gjyre e 4 të ishtë në djelen. Po, dyshoni edhe për lojë tjera, apo... Dhe gjatë,
Milo, ne para 2-0 kemi pasi ndeshje Mitrovic me KF Mitrovicën dhe kemi vetë të dashë ndeshje ka marrë një gol thuja si të njëjtë me këto. Mirë po, asnjë parazgjykim nuk e kemi pasi kemi konsideruar vetëm gabim atë. Asgjë tjetër, do të thotë para 2-0 kemi konsideruar gabim, se si se lidh mundet më ndodhë me gabu. Mirë po, ndeshja e fundit ishte për te gabimit dhe për të çdo gabimit mund të një portier me 20 vite përvojë. Ë, do të thotë dyshoni edhe për lojën e kaluar. Jo, absolutisht. Ka marrë një gol shumë të lehtë në zakonin e futbollit, shumë e lehtë se nuk duhet ta marr asnjë portier. Para 2-0, mirë, por nuk jena marrë me atë pjesë që kemi konsideruar vetëm gabim. Po flas para 2 javë ndeshjen e 0-3. Po 0-3, po me këtë lojën e fundit, edhe me ato që keni pa më herët, besoni që edhe ajo mund të jetë ndoshta një lloj trukimi? Unë jo, ajo nuk mund bëja si parazgjykime. Unë dhe i thash Ruzit, dhe i thash dy ndeshje, zero pik, fajtor është një Armand Ruzit dhe askush tjetër. Unë po e përmendi këto edhe një citatë të cilën prapë ka dhënë në Gazetën Ekspres në kuadër të intervistës. Ne jemi njerëz se cili gabon, sa për korrektësi se duhet sigurisht se nesër do ta kemi edhe portierin këtu në intervistë. Ne jemi njerëz se cili gabon, nuk e ka ditën e tij. Kjo ju ndodhe dhe lojtarve, por roli i portierit është më i ndjeshëm dhe gabimet janë më evidente dhe bien më shumë në sy. Nuk jam i vetmi portier që gabon, kemi raste edhe në Evropë që kanë gabuar portierët e njohur dhe ai kanë akuzuar ndonkush ata që kanë kurdisur lojë. Unë deri më sot nga askush nuk jam akuzuar për këtë lloj veprimesh të kurdisjes së ndeshjes. Kjo është loja. Kjo është loja e futbollit ku mund të ndodhin gabimet. Për të kaluar nuk jam kompetent të flas për klube ku ka qenë, janë ata zyrtarë të klubeve, ata dinë më mirë çfarë sa ka pas, nuk jam kompetent të flas. E sa i përket sa sigurisht, ne kuptojmë ata se si në gabim, por nuk mund të jetë gabim nëse e shikon topin të ufut të porta të vija fundit të porës dhe ti nuk reagon pas e shep se vesh kaloj të vija fundore. Ose goli dytë, i KF Drenicës, aty ku është shet një herë dhe topi nësa 2-3 sekunda bënon që o edhe po të ishe i qeni stream, i zdu të ngritët dhe prapë të shmujta ta eviton golin aty, në atë rast. E keni dërgu si rast dikun? Urna? E keni dërgu si rast në Federatën e Futbolit të Kosovës? Federatën e Futbolit edhe në të organet të drejtësisë të dyja, dhe letë merë, në nuk kena mu përpetet më marrë me akun, vidët jenë të shmije maj mirës vidë, edhe letë merë në tharë njërzit të organet kompetente me këtë... Armendia do tjetë më pjesë e klubit, apo me ka që keni përfundu edhe temi ashtu partneritetin të cilin e keni posë dhe rritash? Nuk e di që ka... Sfar hapsire mund të ketë, mund të kemë bashkëpërim prapë, të të jenë me këto... Dyshime nga ona jonë, dyshime shumë bazume në faktë, nuk e di çfarë hapësirë mund të kenë për bashkëpunim të tamën. Zotëni, etnik që kanë që si ju delë këtë gabim, edhe organet e drejtësis vendosin për zotëri Armendin, cili do tjetë reagimi juaj, masë ne duhet balafaqueni me gjykatën këtë rast edhe dënë shpërblimin. Sigurisht, gjithë dënë shpërblim, ne si klub, do t'i përzizhe më rëmendit dhe në fund nëse ne kemi qenë gabim me këtë suspendim. Dhe tëtë... Ashtu që shumë këna përzizhur dhe i sëtë. Dhe tëtë... Edhe në rëmendit shumë mirë, këmë fillu dikun me 5 metin, edhe në rëmendit se 100% zdo pagë ka marë, edhe kur ka pas nevoj, edhe para përkesh me marë mjetë, ju këna përzizhë. Dhe tëtë edhe në që fse vendus gjukoda në kratë të ti, atëhere jeni të pajtimit që të shkëj si pas asoj që vendus drejtësia. Si pas kontrast që e kanë nënshkruaj, komplet ato paga cilat i kanë nënshkruaj, kam i marë, që ka marë dhe i sot, edhe në armendi shumë mirë, po e petën që edhe erë, ka fillu me 5 mejtë ose 7 mejtë kovej, dhe javën e kalume, e vese ka marë paga në blikën klub të na, edhe zdo kërkes e ka pas para parkes para paga, pozitivisht nuk e në përgjigjë. Edhe për ata, do së ka qenë edhe më shumë lejpë ju ndaj tina se një njëri ose një ditarë se me të vërtet i rrinë gati me zdo gja, atëherë e ndjenë vetën pak ma të fëndumë apo... E kuptoj.
Atëherë, faleminderit shumë. Na do të tentojmë me kontaktu gjatë ditës së nesërme edhe po besoj që edhe redaksia e sportit do ta luajë këtu edhe një rol të vetën. Ta kontaktoj edhe Armendin, ti merr edhe opinionet e tij. Kështu do të kemi dy opinione të dy anëve që të jemi edhe korrekt para ti edhe po edhe para audiencës tonë. Nuk e kam problem, unë çdo studi mulla më bëlla pasu me të, për këtë mohabet pjesë tjetër unë asgjë private me të nuk kam tamam puna, nuk jam shumë i hapur për Sicilin. Po si po shkon, si po ecë kampionatit? Dalim pak. Po duke se mirë, ne do të dësh me këtë buçëshim pak kryetar. Po sigurisht. E pak se është çysh po ecë puna. Është deja është pak e fshirë, është botë një mund shumë i madh për mbasfori për sigurimin e mjetëve dhe kokave. Pjesa tjetër është një thymi morale e gjithë litorëve, 24-5 litorëve, se gjithë ata japin djersën e fundit, atomin e fundit, me fitu ndeshjen e, për shembull, me dal një litorë, mi të ratu gjithë është ose vëzme për të shka shumë e rëndë. Shpresoj për një ditë më të mira, faleminderit shumë që u bënë pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit, gjithë të mirë.